Ministra e Drejtësisë, Etilda Gjonaj, ishte sot në parlament në interpelancë e thirrur nga zëvendës drejtori për gjithshëm i burgjeve, Lefter Maliqi, tashmë deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Deputeti Maliqi lëshoi akuzat e forta në drejtim të drejtorit të përgjithshëm të burgjeve, Agim Ismaili, duke shprehur se Ismaili është i paaft me të kaluar të errët dhe parsimin e duhur për të drejtuar atë institucion. Maliqi akuzoi Ismailin se ka shantazhuar dhe kërcënuar punonjësit e burgjeve. E para, çfarë shkolla ka mbaruar? Ky, se më rezulton që deri në 2001-shin ka qenë policë, ka mbaruar Kristalin, a në i dek tjetër, e dyta, a e keni parë të ardhmen të kaluarën e këti, ndërkohë që është liruar në 2001-shin për bashkëpunim në përgjim, por nga ana tjetër, qoni mele, shantazhon, do të qëroj thë, të gjithve, si kërcënon këj policët femra, operatorët, qoni mele, dhe u thot dordolec policëve, i thot policëve ka qollë, rini si ka qollë, tenderat, në detorin e përgjishme të burgjeve, tani bënd e Ministri e Brëndshme. Ky është drejtori i përgjishëm. Një piti e sekretari i përgjishëm Ministri të Brëndshëm, ky firmos në Ministri e Brëndshme bën tendrat. Pas akuzave të deputetit opozitës së re, Lefter Maliqi në kuvënd, kundër drejtorit të burgjeve, ka reaguar Ministri Etilda Gjonaj, duke kërkuar që të gjitha shkeljet që ka konstatuar t'i dërgojnë në organin e prokurorisë. Do doja që këtë ta kishit bërë edhe gjatë ushtrimit funksionit tuaj si zëvendës drejtori i përgjithshëm i burgjeve, për gjitha shkeljet, për gjitha ato që ju i quani abuzime, për gjitha ato të cilat konsiderohen si shpërdorim detyre, ku jo vetëm keni pasur detyrimin për t'ja prezantuar dhe t'ja referuar drejtorit përgjithshëm burgjeve, mua si ministre drejtësisë, por si zyrtar i lartë keni detyrimin ligjor që në momentin kur keni fakte, indicie për një vepër penale, të ushtroni dhe të bëni kallëzimin penal në institucionin e përgjithshëm. Gjë që me informacionin tim deri tani nuk ka ndodhur. Ministra e Drejtësisë Gjonaj deklaroi se burgjet në Kruaj dhe Saran pritet që shumë shpejt të mbyllen pasi janë të amortizuara, ndërsa akuzoi LSI-n për punësimet që kishte bërë në këtë institucion në mandatin e parë të qeverisë Rama. Duke u ndalur tek amnistia që nuk bëhet për 2 vitesh, Maliqi, duke akuzuar opozitën e mëparshme për shtyrjen e saj, ka kërkuar kalimin sa më shpejt në parlament.